Përshëndetje të nderuar shikues, se nisi magazinën Info Plus me lajmet e fundit sa u takon shifrave shqetësuese me COVID-19. Vetëm në 24 orët e fundit në vendin ton janë shënuar 763 raste të reja e një rast i vdekjes. Përndryshe, gjatë 24 orëve të fundit janë dhënë 289 doza të vaksinës e numri i rasteve aktive është 2184, duke bërë që rastet me COVID të rritën në 37.85%. Instituti ka kërkuar nga qytetarët e Kosovës që të kenë kujdes të shtuar, pasi që vendi ynë po vazhdon të shënoj shtim të rasteve të reja me tendencë të rritjes në ditët në vazhdim. Ndërkohë pas rritjes së rasteve të reja me COVID-19, drejtori i shërbimit spitalor klinike universitari Kosovës Valbon Krasniqi ka ftuar në takim drejtorët e spitaleve të përgjithshme. Ai tha se sot edhe zyrtarisht do të bëjnë kërkesë në Ministrinë e Shëndetësisë për shtimin e kapaciteteve të infermierëve. Kosova tashmë ka hyrë në një fazë tjetër të pandemisë COVID-19. Për këtë shkak, drejtuesi i SSKUK-s Valbon Krasniqi ka ftuar në takim drejtorët e spitaleve rajonale. Pas takimit, Krasniqi tha se për çdo përkeqësim eventual të situatës janë të mobilizuar. Të rishikojmë hapësirat infrastrukturën që kemi në dispozicion, pajisjet mbrojtëse për personel shëndetësor, furnizimet me bona dhe material shpenzues. Situatë e qetë po paraqitet aktualisht në klinikën infektive ku trajtim po marrin 9 pacientë, derisa numër më i madh po kërkojnë trajtim ambulantor. Infektologu Murat Mehmeti thot se Kosova tani po hyn në një fazë tjetër të pandemisë, por siç duket më të lehtë. Pa dyshim që këtu ka ndiku vaksina, e cila ka bërë domethënë që njerëzit të zhvillojnë një imunitet dhe të zhvillojnë një format lehtë të smundjes. Duket që kemi të bëjmë domethënë me subtipe ose nën tipe të variantit Omicron i cili po qarkullon jo vetëm te ne po edhe në vendet e tjera. Megjithatë, një problematikë e cila po e përcjell shëndetësinë dhe menaxhimin e situatave si kjo është mungesa e mjekëve dhe infermierëve. Anesteziologët, infektologët, pulmologët, mjekët, specialistë emergjencës, pra kemi mungesa në nivel të QK-s, fatkeqësisht nuk kemi dhënat që ka mjek që kanë kry specializimin në këto drejtime. Ndërkohë që mungesat më të mëdha i kemi në stafin infermieror dhe sa i përket stafit infermieror ne në diskutimet me Ministrinë e Shëndetësisë kemi paraqit këtë kërkesë. Me mungesë të stafit po përballet edhe spitali i Pejës. Madje ky spital ka veç 2 infektolog. Kemi raportin infektologjisë, momentalisht i kemi 2 infektolog, njëri del pas një muaji në pension dhe nuk e di çush kemi me nëse paraqitet nevojë çush kemi funksionuar. Pavarësisht që mund të marr internista me ky rolin tjetër dhe mjek tjerë, po staf profesional e kemi vetëm 2 për momentin, ndërkaq pas një muaji jesim me një infektolog. Sa i përket infrastrukturës, si pas shalës, spitali i Pejës ka kapacitetet të mjaftueshme për trajtimin e personave edhe në rast të rritjes e numrit të personave që ka nevoj për spitalizim nga COVID-19. E pasojat e pandemisë dhe luftës në Ukrainë po vazhdojnë të ndikojnë ende në vendin tonë. Ministria e Industrisë dhe Tregtisë Rozeta Hajdari në një konferencë për media ka deklaruar sot se nga të dhënat e ofruara nga dogana vërejt se përkundër që ka pasur shtrejtim të bukës, çmimi i importit ka rënë. Ajo ka fajsuar edhe operatorët ekonomik që nuk po kanë mirë kuptim duke ditur inflacionin. Ne shohim që kemi një dallim tepër të lartë. Por s'pari t'i përmendi se cilat produkte esenciale janë analizuar, pra kemi pas për bazë analizën e çmimeve nga grupi punus, kryesisht çmimi i grurit, i mjelit, i bukës, i orizit, pastat nga gruri i fort, vaju shqimori, lulledjelit, qumshti, kripa e kuzhines, vezet, mishi i pules, sheqeri, sapuni, detergjenti dhe pecetat higjienike. Dhe për analizën e çmimeve lidhur me përcaktimin e marzhës tregtare, ne kemi zhvilluar edhe një sër vizitash tek operatorët ekonomik, pra që i përmenda rjetin e shitjeve me pakicë, por edhe konsultime të afërta me doganën, me AUV-in, me institucionet tjera përkatëse, në këtë rast me shoqatën e mollëzve për shkak të çmimeve të bukës e të tjera.
Ndërkohë, Ministria e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë ka publikuar limitin për çmimet e derivateve për 24 orë të ardhshme. Çmimi maksimal i lejuar për shitjen e naftës sot në Kosovë është 1.73 euro për litër, për benzinë është 1.67 euro dhe çmimi maksimal i lejuar për shitjen e gazit është 0.78 euro. E kryetari i shoqatës së naftarëve Fadil Berjani i është drejtuar me një letër kryeministrit Albin Kurti pas vendimit për caktimin e tavanit të çmimeve për derivatet, duke thënë se ky vendim i ka sjell kompanitë e vogla buz falimentimit. Ai ka apeluar qeverisë që të merret seriozisht me këtë vendim në mënyrë që mos të shuhen bizneset e vogla në kohë krize. Në gjykatën speciale dhe në këto momente po mbahet konferenca e 13 për resurinë e çështjes në rastin ndaj ish-krerëve të ushtrisë qlirimtare të Kosovës Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Jakup Krasniqi, Recep Selimi. Me këtë rast avokatët kanë kritikuar zyrën e prokurorit të specializuar për vonesa në dorëzimin e materialeve shfaqësuese. Mbrojtja ka kërkuar që prokuroria t'u vë në dispozicion menjëherë dokumente të cilat lidhen me materialet shfaqësuese dhe sipas tyre zyra e prokurorit të specializuar, posedon materiale të tilla, por nuk po i dorëzon ato. Ndërsa nga prokuroria kanë thënë se mbrojtja po e keq përfaqëson natyrën e detyrimit sipas rregullës 103. Sipas prokurorisë, kontrollimet janë duke u kryer dhe nuk përjashtohet mundësia që mund të ketë kontrole të reja gjatë procedurës. Zyra e prokurorit të specializuar e ka kundërshtuar caktimin e një afati për nxjerrje të tilla, duke thënë se kufizimi i prokurorisë në këtë aspekt nuk është një interes të askujt. Konferenca mbi ecurinë e çështjes në rastin e Hashim Thaçit, Jakup Krasniqit, Kadri Veselit e Recep Selimit po vazhdon me pikat e tjera të rendit të ditës, ndërsa të akuzuarit po marrin pjesë përmes videolidhjes. Të gjusjellim tani lajmet e tjera të ditës, Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama i ka bërë thirrje sërish NATO-s që Kosova të përfshihet në mekanizmin e partneritetit për paqe. Në konferencën për media pas takimit me sekretarin e përgjithshëm të NATO-s Jens Stoltenberg në Bruksel, Rama tha se e di që ka disa kufizime politike për këtë çështje, mirëpo përfshirja e Kosovës në këtë mekanizëm të sigurisë është gjë e mençur. Pata edhe njerë shansin që ju them atë që kam përmendur tashmë në summit, nevojën për të konsideruar përfshirjen e Kosovës në partneritetin për paqe, edhe pse e dim që ka disa kufizime politike nga disa aleate dhe e dim që ky është një organizëm konsensual. Megjithatë, me kohët në të cilat jetojmë, në këndvështrimin tim modest është vërtet mençur që kjo të rikonsiderohet. Unë mërpres mbështetjen e Shqipërisë për Ukrainën, si edhe angazhimin tuaj të fundit për ndihmë humanitare, gjithashtu edhe vizita juaj e fundit në Ukrainë ishte një dëshmi e rëndësishme solidariteti. Kështu që Kryeministër Rama, i dashur Edi, faleminderit edhe njëherë për kontributin e Shqipërisë për sigurinë tonë të përbashkët, pres me padurim që të vazhdojë të punoj me ju. E pikërisht sot, qeveria gjermane dhuroi donacionin e ri për forcën e sigurisë së Kosovës në vlerë prej 405.000 eurosh. Këtë ka bërë të ditur ministri i mbrojtjes Armand Mehaj, i cili priti në takim atashehun një rezident gjerman të mbrojtjes Franz Josef Nolte. Me këtë rast u nënshkrua marrëveshja për donacion me shtetin gjerman për dhurimin e kamionëve për autoshkollën e FSK-s. E ministri Mehaj shprehu mirënjohjen për mbështetjen e shtetit gjerman për të gjitha ato rrituat deri tashmë të ministrisë që ai drejton si dhe të FSK-s. Në mungesë kuorumi është shtyrë për nesër mbledhja e Komisionit për Integrim Evropian, ku do të shqyrtohet projekt rregullorja e Kuvendit të Kosovës në aspektin e përputhshmërisë me legjislacionin e BE-s. Deputetja e vetëvendosjes Arbresha Kryeziu Hyseni tha se në mungesë të deputetëve e kanë të pamundur të vazhdojnë me punimet e takimit. Jemi vetëm 5 deputet prezent, prandaj nuk kemi kushte për ta filluar mbledhjen në mungesë të kuorumit. Në takimin para prak ishin prezent edhe 2 deputet të opozitës, cilët e lëshuan sallën, duke qenë si janë opozitë konstruktive, le të themi kështu siç po e quajnë veten. Ata pengojnë shtyrjen përpara të
proceseve që ndërlidhen me punën ton si deputet të kuvendit të Kosovës dhe si deputet antar të komisioneve përkatëse. Prandaj, në munges të deputetve sot, ne kemi të pamundur të vazhdojmë me punimet e kësaj e këti takimi. Me gjitha të, me qenë se në kuadër të rendit të ditës sot kemi çështje shumë të rëndësishme për t'i votuar, një si që është edhe projekt rregulloria e punës së kuvendit, që është jashtëzakonisht shumë e rëndësishme të kaloj sa më parë në kuvend, sepse ky proces ndërlidhet edhe me raportimin për vendin edhe me plot çështje të tjera që ndërlidhen me procesin. Pasikjes së presidentit të Sri Lankës në Maldive, përfaqësuesit, në fakt protestuesit, kanë pushtuar edhe zyrën e kryeministrit, i cili u shpall president në detyrë, gjë të cilën protestuesit po e kundërshtojnë. Protestuesit kanë thyer portat e ndërtesës së kryeministrit të Sri Lankës dhe kanë vërshuar në ambientet e brendshme, ndërsa ky fundit kishte shpallur gjendjen e jashtëzakonshme. Ndërhyrja e protestuesve erdhi kur kryeministri Ranil Wickremesinghe u emërua president në detyrë nga kryetari i parlamentit, pasi ata nuk duan që ai të jetë president në detyrë dhe kanë bërë thirrje që të dy liderët të japin ndërheqjen. Protestuesit kanë pushtuar edhe televizionin publik dhe kanë ndërprerë transmetimin, por kryetari i parlamentit tani ka njoftuar se presidenti Rajapaksha do të bëjë marrëveshje për të dërguar letrën e tij zyrtare të ndërheqjes sot. Ai shtoi se presidenti, i cili ka ikur në Maldive, e kishte telefonuar dhe i tha se do të jepte ndërheqjen sot, siç ishte premtuar më parë të shtunën. Letra e ndërheqjes do t'i hapte rrugë një presidenti të përkohshëm për një muaj për të organizuar zgjedhjet. Një shtetërrëthim ishte vendosur në provincën perëndimore e cila përfshin kryeqytetin Colombo. Presidenti Gotabaya Rajapaksha u largua nga vendi me një aeroplan ushtarak, i shoqëruar nga gruaja e tij disa ditë pasi demonstruesit pushtuan rezidencën e tij. E deputetët konservator të Britanisë së Madhe do t'i hedhin votat e tyre për ta zëvendësuar Boris Johnsonin si udhëheqës partie e më pas edhe si kryeministër. Deputetët konservator do të hedhin votat e tyre të para në garë për të zavendësuar Boris Johnson si udhëheqës partie e më pas si kryeministër. Pas mbylljes së nominimeve, 8 kandidatët morën pjesë në një ngjarje në parlament si pjesë e përpjekjeve për të siguruar mbështetjen nga kolegët e tyre. Ata duhet të sigurojnë 30 vota në raundin e parë për të qëndruar në garë. Votimi do të nisë në orën 13:30 dhe rezultati pritet në orën 17:00. Votimet e tjera do të zhvillohen gjatë ditëve në vijim, në mënyrë që të zvoglohet numri i kandidatëve në dy. Rreth 160.000 antarë të Partisë Konservatore do të zgjedhin më pas midis këtyre dy të fundit, ndërsa fituesi do të shpallet më 5 shtator. Ish sekretari i shëndetësisë Savid Javid dhe ministri i ri Rehman Kristi nuk arritën të siguroj nominime të mjaftueshme dhe u tërhoqën nga gara të hënën. Ministri e tregtisë, e cila aktualisht ka numrin e dytë më të madh të deputetëve konservatorë që e mbështesin atë, do të nisë zyrtarisht fushatën e saj tani. E Sunak, dorëheqja e të cilit si kancelar javën e kaluar ndihmoi në përmbysjen e Boris Johnson, ka mbështetjen më të fortë deri më tani, duke siguruar mbështetjen nga ministrat e kabinetit Dominic Raab dhe Grant Shapps, ndër të tjera. Të nderuar shikues, me kaq po e përmbyllim për sot magazinën Info Plus, të shihemi sërish nesër. Mirupafshim.